Së pari, në ka gjithë mirë kjo sondazh sot. Kjo si bëja, është bëja. A, është bëja, po. Bëja. E mira absolute e këtij sondazhi sot është që këtë slide juve t'ja paketoni, t'ja çoni në zërf Departamentit të Shtetit Amerikan, edhe të kuptoj që zonja jurikime është ambasadorja më e keq kuotuar ever. Pse? Në 30 vitet në Shqipëri, e ambasadorëve amerikanë. Kjo është fakt.